akull. Si o ti, si o dhe direkt. Jemi këtu live nga Ksamili. Emiliano Repi, po ju sfidon. Prit, prit. Temperatura është 8-9 gradë. Si është tu I ngrodh? Ali fare po hedhim nga Europa. Ali bi. Kim ka ndarë dhënë? Si? Vale. Sot njëri mu, ej, kjo qënë ka Rusi I vërtet, thot, Kastrioti. Kastrioti, more, komenton, kjo është Rusi I vërtet. Ja dhe Rusi saj po ka ardhur në Ksamil. Ja mu jam live akoma. Ke video në live, ke live këtu. Përshëndesim edhe nga Ksamili.
8-9 grad sa fet. Nëse të në me edhe shumë.